Qyteti i Laçit më në fund arrin të ketë edhe poliklinikën e re. Për rikonstruktimin e kësaj poliklinike ka financuar shoqata italiane Intersos. 14 milion lek kanë shërbyer për rrëtimin e jashtëm, rritjen elektrik, suvatime dhe kompletimin me pajisjet e nevojshme. Ndërsa gjelbërimi për të dhënë vërtet pamjen e një institucioni që shëron dhe je pjetë, do të bëhet nga karitasi francesë. Në këtë përurim të pranishëm zë Ministri i Shëndecis, prefekti përfajsues të shoqatës, të cilët kanë shprehur se edhe në të ardhme do të bashkëpunojnë së rish me këtë qytet. Po në këtë qytet problematik edhe për ujin, 3 milion lek nga fundit e shtetit kanë mjaftuar për të ndrejgjur rritin e uj të pishëm të lagjes nëmër 3 në laqë. Dërhyrja në tupacionit e ujtë pishëm nga konsumator të shumët është dhe shkaku kryesor i mungesës ujt në këtë zonë. Por mbetet endi i pas gjithur furnizimi me uj i një lagje e tjetër, i cila ka që në vitin 97 që mban këtë uj me kova.